Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, begatit Allahu Gjallëshanu qofshin biju. Të dashur vlezër besimtar, të ndëruara motra. Uroj dhe shpresoj të kaloni një fundjavë të këndshme me njerëzit e dashur. Sot do të mësojmë një dhikër shumë të lehtë. I dashur për të gjithë të dërguarit Allahut, profetet, të zjedhurit Allahut. Është pikërish fjala La ilaha illallah, kelime të uhid, fjala që tregon një shmërin e Allahu Gjellëshanuhu. Brenda një fjale, kemi një mohim dhe një pohim. Cili është mohimi? La ilaha, nuk ka të adhuruar me të drejt illallah, përveç Allahut. Thot i dërguari Allahut, paqja qoftë mbi të, se kush e mbyll jetën e tij duke thënë La ilaha illallah, Allahu do ta shpërblej me xhennet. Ndërsa në një transmetim tjetër, i dërguari i Allahut Muhamedi, paqja Allahu qoftë mbi të, ka thënë, kush e thot fjalën La ilaha illallah, Allahu ja ka bërë të ndaluar zjarmin e xhehenemit. Është një fjalë shumë e lehtë, e cila nuk ka nevojë që të aktivizojmë shumë gjymtyrë të trupit, as buzët, as muskujt e fytyrës, por mjafton vetëm gjuha, duke thënë, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, të shqiptuarit me gjuhë, të besuarit me zemër, dhe tjetuarit si pas kësaj fjale, është shpëtim vla i dashur besimtar dhe më të rëndëruar. Hazreti Musa i tha Zotit, O Zot, më mëso një fjalë, një lutje, me të cilën të lutem ty. Allahu Gjellëshanu i tha, O Musa, thuaj, La ilahe illallah. Hazreti Musa i tha, O Zot, po të gjithë njërzit e thuan këtë fjalë. Allahu ju drejtua Hazreti Musa i dhe i tha, Sikur 7 katë qiej dhe çka në të përveç meje dhe 7 katë tokë, të vendosin në njërën anë të peshores dhe në anën tjetër të vendoset fjala La ilaha illallah, ajo peshon më shumë. Subhanallah. I dërguari Allahut, Muhamedi, paqja Allahut qoftë mbi të, për të na treguar rëndësinë dhe vlerën, shpërblimin e madh që ka kjo fjalë, na tregon rastin e një personi i cili ditën e gjykimit do të paraqitet para Allahu Gjellëshanuhu me 99 regjistra të mbushur plot e përplot me gjunahe. Dhe do t'i thuhet, a mohon diçka nga këto? Robi do të thot jo. Allahu do t'a pyes, a ke bërë në një vepër të mirë? Robi i stepur, kok ullur, nuk fletë. Allahu urdhëron engjëjt dhe thot, shikoni, mos ka bërë robi im do një vepër të mirë. Engjëjt gjenë një kartë në të cilën ishte shkruar fjala La ilahe illallah. Robi thot, e çfarë mund të bëj një kartë, krahas 99 regjistrave të mbushur plote për plot me gjunahe. Allahu urdhëron engjëjt dhe thot, vendos një kartën në anën tjetër të peshores. Vlezër të dashur besimtar të ndëruara motra, në një kartë e shkruar fjala La ilaha illallah, peshon më shumë në peshoren e Allahu Gjellëshanuhu ditën e logaris, se sa 99 regjistrat të mbushur me gjunahe. Allahu urdhëron engjëjt dhe thot, merreni robin tim dhe qojeni në xhennet. Subhanallah, sa i mëshirshëm është Allahu. Prandaj, mos e neglizho, thuaj La ilaha illallah sa më shpesh. Kujtoje Allahun Gjellëshanuhu, kujtoje sa i është falës, është mëshirues, është dhurues, është udhëzues, është pastrues, është kujdesës, ai i rregullon çështjet e robërve të tij. Në qoftë se kjo video ju pëlqeu juve, shpërndani fjalën e Allahu Gjellëshanuhu,
të mësojnë edhe të tjerët, të shqiptojnë sa më shpesh fjalën La ilahe illallah. Abonohuni në kanalin tonë në YouTube dhe deri në video në ashme, qofshi në mbrojtjen Allahu Gjellëshanu. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.